أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم بلا دريمة يتقوي مدم الله عز وجل صلوات الله سلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا تنشيل الله عز وجل شوم بيتا مبي فامين نتين بشوطة تيسين شير برسليك ذا مجيثة دا شير باسوين دين لديدنا جوكيمت. Të dërruar vëllezër, ne jemi në ligjratën e 4 me radhë të ciklit ligjratave, fillimi i vitit të ri shkollor. Dhe normalisht që nga një herë njeriu gjatë jetës e kaplojnë problemet, hallat, dertet, e kaplon edhe portarësia dhe debelloku për shkak problemeve apo për shkak hallave dhe derteve. Dhe kjo është normale që ka mundësi me ndodhë çdo kujt prej neve, jo vetëm zënësit e dijes, por ka mundësi me ndodhë biznesmenit, ka mundësi me ndodhë ati që punon në përfushë të shtomall. Nga një herë natyra njeriu, pra, është që njeriu e kaplon ndonjë përtaci apo dembellëk. Për ta shpjeguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke e ditur që ne jemi njerëz, jemi dopt dhe ka mundësi kjo gjendje me ne kaplon neve, atë i dërguar Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar një dua të cilën shpesh pejgamberi Allahut e bën të që Allahu Azza wa Jall pra ta mbronte nga kjo fatkeqësi, nga kjo sprov, apo t'ja largon të kjo çështje. Pra ta shpjegoj pejgamberi Alayhi Sallatu Wassalam me ka mësu duan e cila është Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazni wal 'ajzi wal kasal. O Zoti jam, kërkoj mbrojtjen tënde nga brengat, nga dëshpërimi, nga paaftësia dhe nga përtasia. Pra përtasia ka mundësi me kaplu çdo njeri. Mirë vonë, zakonisht, kjo përtasi pra ka mundësi të shfaqet edhe në tek nxënësit në kërkimin e dijes, andaj nxënësit duhet me bu këtë doa që e ka bu pejgamberi alayhi salatu wa salam. Gjithashtu, nga një herë, ka mundësi nxënësit me pasë mos marveshën me zvete, po edhe profesori me nxënësit, profesori normalisht mësusi është shembull për nxënësit dhe duhet që ta kontrolloj vetën e ti. Për të asyri, ka thonë pejgamberi Islam, nuk është i fuqishëm ai cili e shfryn forcën e vetë, nevozën e vetë, ku ka mundësi me shfry. Mirë po, i fuqishëm ai cili e stopon vetën. Në ato momente, kur është nervoz dhe ka mundësi me shprej nervozën e ti, pra kjo është besimtari fuqishëm, i mirë, ai cili pra e stopon vetën e vetë në kësi rastin. Edhe gjithashtu duhet me pas në kontrol vetën e vetë në shprejhje. Për shkak se pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë besimtari nuk është fus, nuk është mallkus, as nuk është njeri, pra që kur nervozohet eskalon situatën, apo nuk është njeri goj fliçur, pra jo çdo herë që bëhet nervoz, pra duhet patjetër me eskalu nervozën, me shfryr nervozën, jo çdo herë që ta prish dikush, duhesh me e fliç gojën Allahu na ruaj, apo duhesh me ofendu dikën. Pra besimtari nuk është i till. Gjithashtu amanetin që e kanë marrë lidhe me nxënësit, kjo amanet është i shejt, kjo amanet është i madh, dhe këtë amanet duhet me qu në vend. Për të arsye, ka thënë Allahu Azza wa Jall, ja ju ledhina amenu, la te khunu Allaha wa Rasule, wa te khunu amanatikum antum të alamun. O ju që kene besu Allahu Azza wa Jall, mos e të rathoni Zotin atë kuptinë e fjales, mos i theni amanetet që ja kene dhenë Allahu Azza wa Jall, pra mbani ato amanetet dhe mos i theni, si do mos kur gjithë ato i boni me vedije. Besimtari musliman duhet vazhdimisht që me sakrifiku për të arritur tek dija. Duhet vazhdimisht me sakrifiku që këtë dije me kultivu. Pse e themi gjithmonë njëri të tillë? Për shkak se jemi prezent edhe po e shohim edhe vetë që ende nuk është larguar kjo sprovë dhe kjo bela që ka kaplu ruzën të kësorë. Dhe zakonisht, po bëhet kujdesi veçanti ma, dohon në përvendet ku adhrojnë njerëzit zotën e vetë, e për në përvendet ku njerëzit kërkojnë dije. Jonë dy gjëra, apo tre gjëra që mbojnë njerëzimin gjohë, apo mbojnë njerëzimin e rrugën e drejtë. E para është dija. Dhe normalisht dija ma mirë është dija me njohë zotën tonë. E dyta është ekonomia, parja, biznisi, puna. Pse këto e mbajnë gjallë njerëzimin? Për shkak se njeriu kur s'ka punë, kur s'ka pare, ose këshyrë,
me amarë, me padresi diku qëtër punën që e ka, ose këshur me vjetë. Dhe asyje ka bërë doa për nga me asem kundër varfrisë. Pra para është dia, e dyta pasuria dhe treta duhet pa qenë, pa tërë pa tjetër njerëzit me qenë lidhën me Allahun a zëmërë kërjusë i tyre. Andaj, po bëhet shtrengimi mamë në përshkolla, sa që bëhet një javë mësim, një javë po, një javë jo, shkurtuat orari, shkurtuat numri nxënësve, me qka, me çfarë qëllimi? Me të veçëm qëllim me rujt interesin e tjerëve nga infektimi eventual. Qështu bojnë dhe bëjmë edhe nejnë për xhamia, e shkurtuaj me falmi vetë gjumon, falmi me safat e të kurse, porët tjera, të sistemeve të ndryshme, të punëve të tjera, nuk mbahet ki rregull. Në xhami falem, në damas me safa larg, ku që janë puna bëboni foto një selfie, bëboni këtë bashkë. Në xhami, me maska, safa larg, në kafe, në përpabina, kështu më radhë, në gjithë. Pra, krejt të çështje, ku problemi? Problemi është se dia, apo vendi ku mire dia është vendi maj pastër. Aty ka pastrus, aty ka higjen, aty ka libra, nuk ka gjëra që e prishin ambientin edhe kështu më radhë. Mirë po me gjithatë, a duhet nga më bëbo si kejtë, nuk duhet më bëbo si kejtë. Nga se xhamia është vendi ku njerëzit marrin shembull, edhe shkolla është vendi ku njerëzit marrin mosura dhe shembull për jetën e tyre. Për të arsye, duhet me bëhë qëmos, që asë një avem mos më ndërbrej me gjithë dhe dhjes. Për të arsye, ka thënë Imam Ahmedi, rahimahullah, në një fjallë të ti, ka thënë që njerëzit kanë nevoj për dhije, më shumë se sa kanë nevoj për ushqim. Nga se për ushqim edhe për pije njerëzit mundet me kalu me dyherë, me dy shujtje, dykush edhe me tre shujtje, e kalon ditën po fjala ushqim dhe pije. Mirë po për dhije njeriu ka nevoj, pra çdo herë, çdo moment, çdo qast. Për të syje, treguat njerë një tregim, që dykush ka dasht me marë aeroplanin, pastu s'ka qenë realisht, edhe qka me flituru. Mirë po, në gjysë fliturimit, ka dështu edhe pëshurzu aeroplanin. Pse? Për shkak se ka pa një libër të vetit, para vetës një libër të vogël, edhe ka mendu që me një libër, me një shletim të libër, 5 minuta, a i dyme me vozit aeroplan. Andaj, për mëmoj lehen, du të më ullë, me mësu me dhonë provimin, tekstin, pra teorik, pas e edhe praktik, pse buon kejtë të gjëra, me të vetëmi që dhëmë që njerëzit me ditë që ka jenë të vëzit, njerëzit me ditë që ka kanë kontrol, edhe me ditë që kanë përgjësi në mënyrë që me evitu aksidentet, edhe pse ku të vjenë e caktimi zotit me ndodhë një gjëtil, na nuk kemi shka me po, por me nëndësi me pas dhije, me ditë si me reagu edhe qëfar me vepru. Për të arsye pra, tha Imam Muhammedi rahimullah që njerëzit ka nevoj ma shumë pra për dhije, se sa që ka nevoj për ushqim edhe për pije, nga se për ushqim edhe pije ka nevoj dyherë, treherë dite, me i bo tre shujtje dhe te kaluat krize e uris. Mirë po, se i përket dhijes, njeriu non stop ka nevoj për te, nga se çdo gabim eventual mund të ketë pasaj pasoja fatale dhe pasoja të mdha. Dija është trashëgimia që e kalon pejgamberi i Allahut Azza wa Jalla. Pejgamberi i Zotit nuk kalon toka, nuk kalon prona, nuk kalon pasuri, por ata kalon diçka të çmuar, kalon dije. Për të arsye, ka thënë pejgamberi alayhis salam, "El ulama'u warathatul anbiya." Njerëzit e dijes janë trashëgimtar të pejgamberëve të Allahut Azza wa Jalla. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Nga se pejgamberët e Allahut nuk kanë lënë trashëgimi pas vetes së tyre, as dinar, as dirham. Inna ma warathu al-ilm. Por ato që kanë lënë pas vete është dija. Andaj besimtari musliman, pra thotë pejgamberi, kush e merr atë dije, ai ka hise në trashëgimin e pejgamberëve të Allahut Azza wa Jalla. Për të arsye kanë thënë dietarët që njerëzit e dijes kanë vlerë të posaçme, vlerë të madhe në mesin e shoqërisë, nga sa ata i mësojnë atyre shkrim leximin, ata i mësojnë atyre atë që është më shmuar, ajo është dija. Dhe njëra prej veprave që besimtari i le pas vetes pasi që vdes është dija, dhe dija është edhe koha më e madhe që e le njëri pas vetes. Sa mësusa dhe profesora i kemi ne që
sjon mesin ton, kanë vdekë, mirë po në përduart e tyre, kanë kalu 500 nxonca, 1000 nxonca, të cilave nxonca ky u a kamësu shkrim leximin, u a kamësu edukatën, moralin, largimin nga punë tek shia, respektin e farefisit, familjes, prindë edhe kështu më radhë. Ata ndoshta janë varre, edhe kështu s'kanë mundësi, edhe nuk kanë mundësi me uqu me bu mirë, mirë po atë dhije që ja kanë dhonë të tjerve, që ja kanë sërbu të tjerve, ata tashmë e thithin në atë kuptimin e fjalës i vinë se vapën e atyre nxënësve të cilët sot janë nëpër fakultete, dikush jep mësim, dikush është ligjërues, dikush është dhonë varësisht nga drejtimi që e kanë zgjedhë nxënësit e tij. Për këtë arsye, duhet asnjëherë njeriu mos më dorëzu, edhe mos më rrap pishmon. Për shembull, mos më thonë se pse ku met në këtë vend vogël, këtë lugin vogël që kum shku diku tjetër. Pse unë jam këtu? Pse ajo është atje? Pse unë s'kam shku diku në Manal edhe shumë radh? Nga se çati ku je ti, çati kallzon e veten. Çati ku je ti, bën punën, se ndoshta çiki vend ku je ti, bëhet shkak edhe sebeb që ty më ta mundsu xhenetin e Allahut xhaleshanu. Ty më ta mundsu xhenetin e dekasin e Allahut azhajal. Për ta thënë ka thënë pejgamberi selam, ai i cili e nis një punë të mirë, qof për dije, qof për hajrat, punë e mirë profesorë më punë. Edhe njerëzit që vin pas ti e pasojnë atë punën e mirë, e bojnë atë punën e mirë, atëherë sevapi i takon atij i plot i asaj pune që e bojnë njerëzit. Pse është kjo kështu? Për shkak se më konë tim nismëtar, i hajrë edhe i punëve të mira, është punë shumë e madhe në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, dija po rruga kërkimit dijes është rrugë e bekume, rrugë cila shpije në gjenetin e Allahut azze o gjelë. Për dhe syre, ka thonë pejgamberi a.s. në një hadith të vërtet, men sele ka tariqan, jel temi sufihi ilmen, se hel Allahu le ru tariqan i lel gjenne. Kush e ndjek e pason rrugin e kërkimit të dijes Allahu gjelleshenuhu, pra i a pason, i a lecon ati rrugën për në gjenet. Gjithashtu ka thonë pejgamberi a.s. që banort e qejve dhe tokës lutën për ata që i amson njerëzve hajnë edhe të mirën. Kushën banor të qejve? Jonë belejtit a Allahut Azogjel. Jonë kryesat më të ndershme të Allahu Gjeleshenu. E për kë bëjnë këto kryesat doa? Bëjnë për ato që e falë dhe namazën gjami, por për ato që kujdeset që njerëzve me ju sërvu gjithë mund të mira. Kujdeset që njerëzve gjithë mund me ju sërvu gjire të bukura. Edhe bëjnë doa ato kryesat e Allahu që jonë në tokë, që na shumica nuk i dim, edhe në detin që na disa i dim, e disa vetëm i kemi dëgju me emra edhe nuk i njohim. Për të asyje ka thonë pejgamberi a.s. Allahu azze o gjel, me lejket Allahu azze o gjel, banorët e qejve dhe tokës, derisa edhe milingona në strofën e saj, po edhe balena në thëllësin e detin, lutët për personin, për njerin që është i friqshëm, është dobi prurës për njerëzit. Pra, u asjell gjithmonë njerëzve të mirën, u asjell gjithmonë njerëzve kualitetin, u asjell gjithmonë njerëzve atë që u bën dobi atyre, si në këtë botë, ashtu edhe në botën tjetër. E nuk ka ma mirë se me qenë, pra, njeri shkak edhe se bebleqë që njerëzit me mësu aje qëka është mirë, apo aje qëka është e keqë edhe u më u lërgu prej saj. Gjithashtu, me lejket Allahut Azza wa Jall, i shtrin krahët, flatrat e tyre, si e shenjë respekti për personin që kërkon dije. Në zënësit e tjetër njëse me shku në shkollë, po edhe në vendin e mësimdhënjes janë në një rrugë të bekume, në një rrugë të madhe. Për të asyë ka thonë pejgamberi selam, o inë në malaike, le të bau, e gjiliha të ha, ridhan li talib il ilmi bima jasna, edhe malaike dhe Allahu azza wa jall, kur kalojnë në zënësit e dijes, së dhe i vogël qoftë ai në zënës, edhe nëse nuk është në gjylyk, kur kalojnë, se nësë i shofi me lejket, kjo në kryesa që në nuk i shofëmi, kur kalojnë në zonësit, në atë vend ku jonë me lejket Allahut, ato i shtrinë krahërorët në shenjë respekti për ketë në zonës dijes. Kush i shtrinë krahët? I shtrinë me laqa që non stop i bon dhikë zotit. I shtrinë me laqa që non stop falë namaz, që non stop bon seshde. Pse i shtrinë krahët? I shtrinë për një djallë edhe për një vajzë, e cilë është shumë e vogël, 7 vjetë, 8 vjetë, pse i shtrinë? Qka boni këtë vogëlushë dhe këtë vogëlushë që këto krijesat madhore të zotit? Gjigante, me i shtri krahët që i respekti, kush e boni këtë punë, e boni apo java këtë mundësi,
kërkimin i dijes. Nga se dija është çështja më dhonë në fenë Allahu Azza wa Jall. Për arsye Allahu i dhotu pejgamberin selam, majetin e para iqra bismi rabbika alladhi khalaq. As nuk i tha falu, çish më fal pa ditë. As nuk i tha agjro, çish më agjro pa ditë, çka prish nuk e prish. As nuk i tha kurrë, po i tha lexo. Edhe na me lexim. Mësosh më fal, mësosh këtë, mësosh më bo. Pra iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lezona emrin e Zotit tonë i cili të krijoi o Muhammed ty dhe të gjitha krijesat e tjera. Andaj i përgëzoi të gjitha ata nxënës të cilët bojnë sabër, e prishin xhumin, edhe shkojnë pra në shkollë, i lojnë anash lojnat, i lojnë anash telefonat e menshur, iPadat e menshur, ma fjala ata që me gishta, lojnë anash lojrat me shokët e tyre dhe shokët e tyre në përse që të kaqe, me vetë minë qëllim. Cilë është ai qëllim? Me shku me largu ignorancën prej vetës, pra edhe me shku me mësu shkrim i leximin, edhe dijen që pa të cilën pra nuk ka përparim edhe ecje përpara. E nusë Allah në zullet që Allahu të bëjë këtë vit të harit bereqetit, Allahu tja shtoj vullnetin në zëndzve për të kultivuar dije, edhe vullnetin për asoda për të aserruar këtë dije. Zotë edhe më smiri, walhamdulillahi, rabbil alamin.